pamjet që shihen janë të fshatit Gadish të komunës së Gjilanit. Fshati përbëhet prej disa lagjeve, njëra prej të cilave ishte edhe lagja e Ajvazve. Kjo lagje, me kohë dhe në kohën e duhur, ishte bërë vend strehimi veprimtarve të shumtë të çështjes kombëtare, njëri prej të cilve ishte edhe veprimtari Ramiz Crnica. Në këtë lagje, e cila për fat të keq është shndërruar në Gërmadha, më 2 prill të vitit 1975, nga nënë Qibria dhe babën e Ziri, lindi Vezir Jashari. Më pas, Veziri, i edukuar dhe i frymëzuar nga familja dhe Bac Ekremi, u bë një veprimtar dhe luftëtar i denjë për lirinë e popullit shqiptar. Familja Jashari, për arsye ekonomike dhe politike, u shpërngul në qytetin e Ferizajt. Pamjet që po i shihni janë të qytetit të Ferizajt. Në këtë qytet, Vezir Jashari e kreu shkollën fillore dhe atë të mesme. Qysh i ri, Veziri ishte shumë aktiv në protestat dhe demonstratat gjithpopullore që mbaheshin në vitet e 90-ta në Kosovë. Në prill të vitit 1993, në Kollare të Kërçovës, Këshilli Drejtues i Lëvizjes Popullore të Kosovës mbajti mbledhjen konsultative të radhës, në të cilën u analizuan disa aksionet të grupeve të armatosura të LPK-s në disa stacione dhe posto bloqe të policisë serbe në Kosovë. Pas këtyre ngjarjeve, veprimtarët Bajrur Xhemaili dhe Ekrem Jashari vendosin që grupi të Recep Islimit t'ia bashkojnë edhe Vezir Jasharin. Për të mësuar për artin e luftës, me sugjerimin e Bac Ekremit, në pranverë të vitit 1995, Vezir Jashari bashkë me Recep Islimin shkojnë në Shqipëri. Atje takohen me komandantin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Azem Sylën. Pas qëndrimit disa ditorë, me sugjerimin e Azem Sylës, Veziri së bashku me Recepin kthehen në Kosovë. Në mars të vitit 1996, ata takohen me Naid Hasanin për t'i koordinuar të gjitha veprimet që do të pasonin në për Kosovë me mjaft sukses edhe në rrethin e Ferizajt. Vizioni, vendosmëria dhe trimëria e Vezirit shumë shpejt pushton zemrat e antarve të grupit, bëhet shumë i respektuar dhe i dashur nga të gjithë. Më 19 maj të vitit 1998, pikrisht nga kjo lagje, nga kjo shtëpi, në nëpërsjedhjen e familjes së Gjerë Jashari, Veziri niset drejt rrugës së nderit, rrugës së vërtet për liri. Në qastet kur Veziri përcillet nga familjarët, nuk munguan as lotët, lotët e krenaris. Të krenaris sepse familjes Jashari po i shtohej edhe një luftëtar i liris. Po këtë dit, rrugës së liris ju bashkuan edhe Besniku, Mali dhe Migjeni, cakit të cilve ishte drenica legendare. Në pasdite në 19 qershorit të vitit 1998, Veziri bashkë me shokët e ti arritën në Likoc në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ata u takuan me strukturat komanduese dhe politike të UÇK-s, me zotëri Hashim Thaçin, i cili pasi dëgjoi njoftimin dhe prezentimin që bëri Veziri, me theks të veçantë se ishin dërguar nga Bac Ekremi, pa ndonjë procedurë më të gjatë, urdhëroi ushtarët e UÇK-s që t'i përcillnin për në shtabin e UÇK-s që vepronte në Kleçk. Pamjet që po shihen tani janë të Kleçkës legjendare. Në këto lëndina, nën komandën e komandant Çelikut dhe të komandant Kumanovës, shumë djemë dhe vajza në kënd Kosovës dhanë betimin dhe më pas u bën luftëtar të denjë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Më 20 qershor të vitit 1998, në Kleçkë arriti edhe grupi i vullnetarve nga Ferizaj në krye me Vezir Jasharin. Zoti komandant, unë jam Vezir Jashari, gjithë jemi nga Ferizaj. Kemi ardhur me dëshirën dhe vullnetin më të madh që të bëhemi pjesëtar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Dhe do t'ju ndihmojmë deri në fitore. Shumë mirë, ju lumë,
Kosovo, si asnjëherë më parë, ka nevojë për djemë dhe vajza. Ka nevojë për bitë e saj, kushtu si qeni edhe ju. Të gatshëm, të luftojnë me armikun deri në fund. Po, zoti komandant, jemi të përgatitur. Këto nuk janë vetëm fjalë, kemi edhe prova me të cilat ju do të bindeni. Po, zoti komandant, kemi edhe prova. Edhe njerë po ju pyes, a i keni matur punët mirë, se të këtu në Kliçk dhe malet e Berishës bëhet luft dhe se duhet luftuar. Në çdo hap mund të përballemi edhe me vdekjen. Zoti komandant, edhe njerë duat ju themi se jemi mës të përgatitur, fizikisht dhe psikikisht. Edhe njerë po ju them, ju lum, që nga ky moment jeni pjestar të ushtrisë lirintare të Kosovës. E janë me mua brenda, duhet i marrim të dhëna për ju. Për guximin dhe vendosmërinë që kishin për të bërë pjesëtar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, me fjalet më të sinqerta përgëzohen nga komandant Çeliku. Të nesërmen, veziri me grupin e tij ju bashkuan grupit të ushtarëve që po niseshin për armatim në Shqipëri. Me të mërritur atje, vendosen në fshatin Hoxhaj të Tropojës, ku qëndrojnë një javë. Në 6 korrik të vitit 1998, të armatosur mirë, kthehen sërish në Kleçin. Gjatë takimit me komandant Çelikun, ata njoftohen me komandant Shukri Bujën, në udhëheqjen e të cilit do të ishin tani etutje. Ata, për disa ditë me radhë, bashkë me Shukri Bujën, stërviteshin në malet e Blinajës. Më 16 korrik të vitit 1998, me të marrë lajmin se policia serbe kishte sulmuar një sitin e UÇK-s, i cili ditë më parë ishte vendosur në fshatin Jezerë të Ferizajt në udhëheqjen e komandant Ferrit dhe se gjatë luftimit kishte të vrarë dhe të plagosur, komandant Buja bashkë me vezir Jasharin dhe të tjerë, më 17 korrik, mbërritën në Jezerë. Të nesërmen, bashkërisht vendosën pozicionet e para, gjegjësisht 6 pikat e kontrolit, për balë pozicioneve të forcave serbe. Në pikën e tretë, u vendos një tog ushtarësh, për gjegjësit të cilve u emërua Vezir Jashari. Pika e tretë, pika port, si që quaj atëherë. Në këtë pik, me shumë vendosmëri, veproi Vezir Jashari bashkë me njësitin e ti. Në këtë pik, vinin me dhjetra dhe qindra vullnetarë të rinjë, të cilët çdo ditë më shumë i bashkoheshin ushtrisë lirimtare të Kosovës që vepronte në Jezerë. Të gjithë ata që vinin në këtë pikë ndaleshin, konsultoheshin dhe përcilleshin nga radhat e UÇK-s për në shtab. Të cilët më pas, komanda e nën zonës operative të Nerodimës i sistemonte atje ku ishte nevoja. Skenat të tilla paraqiteshin çdo ditë në këtë pikë port. Robustria lirimtare, robustria lirimtare, në përkushe, në përmale, në përkushe, në përmale, robustria lirimtare, robustria lirimtare, në përkushe, në përmale, në përkushe, në përmale, robustria lirimtare. Robustria, lirimtare.
Kohë pas kohë, kur numri vullnetarve konsiderohej mjaftueshëm, Komanda e Zonës Operative të Nerodimës organizonte ceremoni të dhënjes së betimit. Batalioni, gali i tu! Në ceremonitë e tilla merrnin pjesë edhe struktura ushtarake nga shtabi i përgjithshëm i UÇK-s. Këto ishin momente gëzimi dhe shpresë se fitoria do të jetë jonë. Zoti komandant, para jush janë të rreshtuar njësitet Qixhita, Kubra dhe Janina. Dhe ushtarë vullnetor, të cilët në këtë ceremoni ushtarake do t'a japin betimin, raporton komandant qendrimi. Të nderuar ushtor, tani para jush, fjallën do t'a merë komandant i zonës. Të nderuar ushtor dhe strukturat komanduese, të gjithë jemi dëshmitar se Ushtria Cilindrore e Kosovës e dalur dhe mbështetur nga populli për çdo ditë pokur suksese të reja. Duke marrë dhe kontrolluar territore të reja, UÇK-ja dita ditës po rritet, po forcohet në vullnetar të rinj. On e kënd Kosovës. Ky fakt është vetëm një nga parametrat e shumë, se fitoria është e junja, këtu s'ka asnjë dyshim. Edhe sot para jush, në këtë ceremoni ushtarake, do të japim betimin disa ushtarë të rinj, të cilët kanë dhënë prova të mjaftueshme, se kanë vullnetin dhe guximin për të luftuar deri në fitore. Ceremoni të tilla dëshmohen në çdo vend, kudo, në për të gjitha zonat e luftës. On e kënd Kosovës. Unë kësa rodhe, s'dua t'ju flasë shumë gjatë, sepse kemi edhe detyrat e tjera e koha nuk na pret. Tani thëras komandant batalionin që të vazhdoj ceremonin e betimit. Urdhëroni, zotni komandant. Të nderuar ushtar, gati i tu, gati për betim. Si pjesëtar i ushtrisë qilindore të Kosovës, betojmë se do të luftoj! Betojmë se do të luftoj! Për qlirimin e tokave të pushtuara të Shqipëris! Për qlirimin e tokave të pushtuara të Shqipëris! Dhe bashkimin e tyre! Dhe bashkimin e tyre! Do të jam për herë besnik! Do të jam për herë besnik! Luftëtari deni liris! Luftëtari deni liris! Vigjilent! Vigjilent! Guximtar dhe disiplinuar! Guximtar dhe disiplinuar! I gatshëm që në çdo kohë pa kursyer as jetën, të luftoj për t'i mbrojtur interesat e shenjta të atdheut. Nëse shkel këtë betim, le të ndoshkojmë ligjet më të ashpra të luftës. Dhe nëse të rathdoj, qofti humbur gjoku em. Betohem! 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 Ash, rodhën e keni ju, komandantët e njësiteve, se cilin në përpikat e veta, me larkë pamësit të shtuar në kryet e detyrave. Kalofshit mi!
Veziri kishte kohë që kishte fituar betejën më të vështirë në jetë, atë kundër frikës. Prandaj bashkëluftëtarët e tij e njihnin si luftëtar të aksioneve të shumta dhe me të drejtë i dhanë një emër të luftës, emrin Flamur, të cilin me nder dhe krenari e barti deri në fund të jetës së tij. Forcat serbe ka fundi korrikut dhe gjatë të gjithë gushtit provokonin dhe provonin të hynin në brendi të zonave të kontrolluara nga UÇK-ja, por fal kundër përgjigjeve të ashpra të luftëtarëve të Lirisë, ato sprapseshin dhe tërhiqeshin në pozicionet e tyre. Në fillim të muajit shtator, komanda e nën zonës operative të Nerodimës për të neutralizuar sulmet e forcave armike vendosi të aktivizonte një strategji tjetër të luftës në stilin sulmore tërhiqu. Kudo që ishte rasti dhe mundësia, forcave serbe u krijoi huti dhe pasiguri. Veziri dhe njësit i ti në një aksion afër pikës së parë në afërsi të Dremjakut Temen Kalaja në aksionin tjetër të bashkimi Lumenve në një aksion afër Kodrës së Vogël. Veziri edhe në këtë shtëpi, pjesë e shtabit të zonës operative të Nerodimës, duke u këshilluar me komandant Ferin, me komandant Haxhiun, komandant Adidasin, për një aksion që do të ndërmerret në afërsi të pikës së dytë. Dhe pas çdo aksioni, si lajmëtari suksesit, ishte bërë kënga. Roftu shtria shlirimtare! Vezirin të trimëruar për sukseset e arritura bashkë me njësitin e tij e gjejmë në shumë fush beteja. Veziri edhe gjatë ofenzive serbe në fund shtatorin e vitit 1998 ishte i palëkundur gjithnjë në band të luftës kudo që kërkohej. Atë e gjejmë gjatë një përballjeje fyt-a-fyt me një komando serb. Në këtë përballje me këtë komando, nuk do të dihej epilogu, sikur të mos ishte bashkëluftëtari i Vezirit që qëllon në këtë paramilitar, i cili me shpejtësi ikën. Veziri shpeshherë kryente edhe detyra të tjera, siç ishte edhe detyra e korrierit të luftës. Gjatë kohës së lirë, kur nuk ishte luftime, organizonte edhe lojra futbolli. Gjatë orëve të mbrëmjes ishte i pranishëm edhe aty ku këndoi kënga. E në orët e vona, në ndritën e Qiririt, mbante edhe ditar lufte. Me një fjalë, ai ishte luftëtar mjaft i kompletuar. Për herë të fundit, më 12 dhjetor 1998, Veziri vjen në Ferizaj në odën e xhaxhait të tij Islamit për t'i marrë dhe për t'i përcjellën në radhët e ushtrisë shlirimtare të Kosovës që vepronte në Jezerc, vullnetarët e ri Adidasin, Princin dhe Kenën. Veziri dhe njësiti i tij her pas here kalonin edhe në për këtë pikë kontroli në hyrje të Mollopolcit, ku vepronte shtabi zonës operative të Nerodimës. Veziri dhe njësiti i tij pas marrjes së detyrave dhe udhëtimeve nga komanda e zonës operative të Nerodimës, të vendosura në këtë shtëpi, me shumë guxim dhe kurajo marshon përpara drejt vijës së luftës diku në afërsi të Dremjakut. Veziri dhe njësiti i tij shpesh herë kur kalonte pranë kësaj ujvare të bukur, pasi shuante etjen, freskonte ballin dhe më pas me mjeshtri të rrallë i përshkruante bukuritë e Jezertit dhe gjithë Kosovës. Janar 19, 1999. Me të marrë lajmin se forcat serbe ishin nisur edhe në drejtim të Jezercit, me mundësi kalimi ka pika e tretë, si pas bashkëluftëtarve të komandant Vezirit, ja se si zhvillohet ngjarja. Më 19 janar të vitit 1999, në orët e pasdites, njësit i uni udhëhequr nga komandant Veziri kishte zënë pozicionet e veta në pritje të forcave serbe. Pas një kohe, vëzhguesit tanë njoftojnë se forcat serbe janë në lëvizje drejt pozicioneve tona. Ne i prisnim. Pas pak, edhe ne i shihnim se ato po afroheshin gjithnjë më afër. Veziri gjithnjë më shpesh na përsëriste që t'i linim të afroheshin sa më afër, në mënyrë që t'u shkaktonim humbje sa më të mëdha. Kur forcat serbe u afruan shumë afër nesh, i pari që hapi zjarr me automatikun e tij ishte Veziri.
Pas ti, filluam të shtinim edhe ne. Në ato qaste, në pozicionet serbe, dëgjoheshin ritma të shtrenuara. Sigurisht se shumë prej tyre i qeluam. Aksioni zgjati disa minuta. Pas pak, pam se forcat serbe filluan të sprapseshin. Veziri jep shenjë me dorë që të shkonin përpara. Dhe ne i shkonim pas. Her pas here, a i kthehej nga ne. Fytyra e tij duke si kur qeshte. Në ato momente, kura i pojgëzoj këti suksesi, unë e kam parë se si veziri po e mban të gjoksën në dorë dhe më pas duke rënë në tokë. E kuptuam se e kishim qëluar. 2-3 ushtarë kemi vrapuar të aji. Të tjerët vazhdonin për para duke shtënë. Veziri ishte qëlluar në gjoks. Derisa ne po mundoheshim të ndihmonim, ai vetëm na shikonte. Disa nga shokot filluan të qanin. Veziri vetëm na shikonte, sikur donte të na thoshte, mosni, mos qani shok, se rash në prehrin e ngrohtë të tokës nënë, po nuk i dilte zënë nga goja. Pas pak, mbylli sytë. Shkoi në pavdeksi. Pas përndjekjes së forcave serbe, ne e morëm vezirin dhe e dërguam në shtab. Rënja e vezir Jasharit ishte humbje e madhe për ne. Në mbrëmje të kësaj dite, me ndërime të larta ushtarake, e varrosëm te baraka e pylltarëve, diku thellë në malet e Jezercit. Pas rënjes së vezirit dhe shumë dëshmorëve të tjerë, lufta vazhdoi deri më 12 qershor 1999, kur edhe u çlirua Kosova. Pas luftës, më 12 shtator të vitit 1999, me ndërime më të larta ushtarakeve të masës së gjerë popullore të Kosovës, u bëri varrimi dëshmorëve të UÇK-s në varrezat e dëshmorëve në Ferizaj. Fal ushtrisë së çlirimtare të Kosovës dhe dëshmorëve të kombit, sot Kosova merr frymëlirshëm. Shumë rrugë dhe shkolla u emërtuan me emrat e dëshmorëve dhe me emrin e dëshmorit, Vezir Jashari. Kjo shkollë e bukur në vitin 2007 u emërua me emrin e dëshmorit të UÇK-s, Vezir Jashari. Nxënësit dhe arsimtarët e kësaj shkolle, me përkushtimin më të madh, i kryen detyrat dhe obligimet e tyre për çka e bëjnë këtë vatër të diturisë të jetë shembull për shkollat e tjera. Në këtë shkollë me mjaft sukses funksionojnë edhe aktivitetet e lira. Për nder të ditës së shkollës, nxënësit dhe arsimtarët përgatisin programe të larmishme shkollore. Në kuadër të aktiviteteve të lira, me shumë sukses, veçohet grupi dramatik Vitoreja, i cili ka shfaqur disa drama me temë historike që janë vlerësuar lart nga publiku.